më i gjatë dhe gruaja më e shkurtër në botë pozojnë para piramidës së Gizës. Buri më i gjatë në botë dhe gruaja më e shkurtër në botë janë takuar për të realizuar një fotosezion në Egjipt, duke i bërë kështu fotografitë më të mira që janë shkrepur ndonjëherë më parë. Sipas librit të rekordeve Guinness, Sultan Kosen nga Turqia është zyrtarisht njeriu më i gjatë në botë me 251 cm. Jyoti Amge nga India mban rekordin për gruaja më e shkurtër në botë, 62.8 cm. Ata janë ftuar për të promovuar turizmin e Egjiptit dhe kështu dyshja kanë propozuar për para piramidës së famshme të Gizës në Kairo, njëri nga vendet më të preferuara për realizimin e fotosesioneve. Që të dy kanë thyer rekorde në vitin 2011 dhe prej atëherë askush nuk ka arritur të rrëmbejë titujt që ata mbajnë.